tu vas boire des cruches. Qysh para shpalljes së pavarësisë së Kosovës, minatorët e Trepqës e patën propozuar si një ide shumë të vlefshme që Trepqa të bëhet ndërmarrje publike. Problemi i Trepqës nuk është gjendja teknike dhe teknologjike, por ndërhyrjet politike e partijake. Qeveria aktuale, e cila është qeveria e pakicës me 52 deputetë gjithsej, në buxhetin e vitit 2018 nuk e ka asnjë zë buxhetor për investime kapitale në Trepqë. Bordi mbikëqyrës, siç e dini, përbëhet prej 9 anëtarëve, 3 prej të cilëve janë serb, dhe që mund të themi po e bojkotojnë punën. Koncepti i ligjit, i cili është reflektuar edhe në draft statut, është që Trepqa të ndahet në njësi biznesore, të cilat në kontekstin aktual reflektojnë edhe ndarjen në vijet qarta etnike dhe lejojnë hapsirë për cenimin e menaxhimit të integruar e unik të kësaj ndërmarrje. Për neve, Trepqa nuk është vetëm histori e krenarisë unë kombëtare, por është edhe shansë për zhvillimin ekonomik në të ardhmen. Unë kam qenë prezant kur u bërë kjo ligj, jo në drejtimin e vendimarrjes, por si vëzhgus në grupet parlamentare dhe atë kom konstatuar që kjo ligj e vlidh vetëm një pikë saj e cila është mos falimentimi Trepqës. Prandaj kërkoj që qeveria të kthen në pikën jo zero, për arsye se qofse nuk e kemi ligjin atëre, kemi probleme me statusin, sa statuti thirrët me ligj. Për të vlerësuar një kompani apo një start kapital, duhet me bo vlerësim në tina. Sa ka vlerë Trepqa? Ne humbje kohë, por kam frikë që kjo humbje kohë në qanë dhe të marveshja me Beogradin. Pra ndaj kërkoj që kjo e fundit që thash mos të ndohë, për arsye sa është në dëmë të interesave në gjithë qytetarëve, pa pashtësisht cilës nacionalitet, po në ndam të qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe se tilë ne nuk dëshrojmë asë njëherë që pikë e rëndi ditës në Bruxelles të jetë Trepqa, të jetë Ujmari, të jetë gjërat të cilat kanë peshë vlerë për kitë Kosovë. E kanë bërë Mitrovicën qytet specifik me problemet që fulle të në Bruxelles dhe Washington, por dhe të lënë ato, dhe të bërë fërvëllizm politik, po të i këthejnë punës, të i përvillin durë dhe i këthejnë punës, sepse qashtet politika ka përfunduar në Mitrovicë. Mitrovica ta është stabile, Mitrovica është gjithë qytetarve, Mitrovica do tjetë evropiane të ndërtu e jeshtë zakonisht mirë, dhe ata mos të nukazujmë prolla. Të i përvillin duart dhe të i marrën ekonomisë më të mirë të vendit. Mos kryojnë bordë politike, po të kryojnë bordë të eksperte. Dhe të fillohet me punë, të qedin sytë se minera është ne pasuri shtetërore. Një andër me thonë që kemi pas që Trepqa të bëhet ndërmarje publike, ju kujtojtë kërkesë e në ka qenë që për te ku vendit të vendosë jo qeveria, edhe atë me 2/3 për çështje strategjike të Trepqës, por kjo është tash që e kemi. Besoj që kishte qenë mirë që të përqëndrohom në gjendjen aktuale, pa u këthy shumë mbrapa për pos për ato rastet të cilat neve në nevojitën për me ilustru e gjendjen. Çështja e dytë
në nënin 4 cekët që pas studimit të fizibilitetit të ri dhe mas analizave metalurgjit e plumit dhe zingut, por edhe industria kimike, pa të cilën ne e dim të gjithë që realisht nuk mundën këto dy të parat me funksionu, do të bën pjesë të Trepçës. Por, unë mendoj që këto është një hile e cila ka është vetëm sa me thonë me kriju një hapsirë që këto mës me qenë. Tori bordet e Trepçës, shqetësimi jonë që ka qenë gjithmonë dhe këna drejtuat të gjitha grupe parlamentare ka qenë draft statuti për Trepçën.